Ka ndryshime në ligj për sa i përket rolit të administratorit në pallate dhe në rezidenca, tashmë roli i tij është i detyrueshëm dhe të gjitha ato familje që për arsye të ndryshme deri tani nuk kanë dashur të paguajnë tarifën fikse apo tarifën që varion nga rezidenca në rezidencë, tashmë do duhet të paguajnë referuar këtyre ndryshimeve në ligj. Gjithsesi për të sqaruar dhe për të patur informacion më tepër kam në studio zotin Isidor Koti, administrator. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes, mirë u gjeta. Dhe faleminderit që trajtoni këto tema sepse janë shumë të prekshme sociale. Dy palët e vërteta, janë qytetarët, ata që duhet të paguajnë atë shumën mujore e cila varion nga zona në zonë, apo nga rezidenca në rezidencë, dhe nga ana tjetër janë dhe administratorët, të cilët në Shqipëri kemi një numër eksakt deri më sot? Në qoftë se do t'i referohemi webit zyrtar të Bashkisë Tiranë, aty janë 943 administratorët, me emër mbi emër të regjistruar sipas zonave përkatëse njësive bashkiake në Tiranë. Por kam përshtypjen që për arsye se edhe sistemi ka nevojë të updatohet dhe shpesh pothuajse çdo ditë shtohen ose hiqen administrator, duhet të jenë mbi 1000 administrator në rreth 5000 pallate që ekzistojnë. Por të jemi realist, jo të gjithë pallatet deri sot janë me administrator. Ç'është vërteta ky ligj parashikon që roli i administratorit është i detyrueshëm, por edhe që zgjidhet nga njësitë bashkiake në momentin që nuk zgjidhet nga asambleja. Cilat janë ndryshimet konkrete në fakt që do të pësoj edhe roli i administratorit, por që i prek edhe qytetarët? Pas nismës së Bashkisë Tiranë në vitin 2017, pas 5 vjet eksperiencë tashmë, ku është sprovuar gjithë ky projekt në teren, është vënë që ka mangësi, sidomos në një problematik shumë serioze që ka të bëjë me arkëtimet e debitorve. Pra, në shumë pallate, shumë administrator apo asamble banorësh ankohen që jo të gjithë banorët janë korrekt me kryerjen e detyrimeve për shërbimet që ofrojnë në bashkëpronësi. Kësisoj, duke patur këtë problem të shprehur vazhdimisht dhe në përtakime të ndryshme të administratorëve me zyrën e bashkëpronësisë në Bashkinë Tiranë, por edhe duke parë realisht në teren që ka shumë mangësi dhe në shërbime, sepse mungesa e arkëtimeve përkthehet në mungesë shërbimesh dhe shumë qytetarë i drejtojnë njësive bashkiake apo dhe drejt për drejt Bashkisë së Madhe Tiranë për probleme serioze në lidhje me pompat apo depozitat e papastruara të ujit, me nivelin e ashensorve të shërbimeve në të, ku ne kemi qenë edhe në këtë studio dhe kemi diskutuar edhe probleme serioze të rrezikut të jetës që kanë pasur banorët, apo dhe në lidhje me pastërtinë, me higjienën, pra janë shumë element komunitar të cilët kanë nevojë të shërben. Dhe arsyeja bazë nuk ka të bëjë me aftësinë apo jo të administratorit apo të asamblesë apo kryesisë së banorëve, po problemi kryesor ka qenë në mungesën e të ardhurave të cilat detyrimisht shprehen edhe në mungesë të shërbimeve. Në këtë kuadër, një nga instancat kryesore shtetërore që merret drejt për drejt edhe me çështjen e faturimit është Ministria e Financave. Referuar edhe ligjit të bashkëpronësisë 1012, qartësohet në 27 fraksion 2 që asambleja e banorëve, pra, si të themi, ligji ka ekzistuar që nga viti 2009, është viti i 13 që ky ligj ka qenë në syt e të gjithëve ne. Por nuk është zbatuar. Tani, është dashur ndryra një institucioni, si që është Ministria e Financave, që ta përkthej të detyrueshëm faturën e administrimit të pallatit, si që është fatura e UKT-s apo fatura e OSHE-s. Unë kam përshtypjen që po t'i marim e të bëjmë një sondaj edhe me banorët, me qytetarët, a janë dakord që të paguhet, jam i sigurt që të gjithë do thonë që por e duhet paguar sepse e dim që ka nevojë pallati të shërbehet. Dhe po të pyeten akoma që a ka njerëz komshit tuaj, banorë të tjerë të cilët marrin shërbime dhe nuk paguajnë, po thotë edhe shumë mirë që të paguajnë gjithë, sepse po nuk paguajnë gjithë është e padrejtë, e pandershme që unë të paguaj dhe komshiu im përballë të marrin shërbime njësoj se unë dhe mos paguaj. Dhe kjo është dhe arsyeja, qëllimi bazë edhe i krijimit të faturës ekzekutive, e cila, që të jemi pak më konkret dhe njerëzit ta kuptojnë më thjesht, është e detyrueshme në sensin që të gjithë i vë përpara ligjit, sepse deri sot ishte ambig, pra ishte jo ekzekutus,
Por në momentin që pritet një fatur ekzekutive, është detyruar administratori që në bazë të vendimit përkatës të asambles e cila mblidhet për të zëm nga 30 banor 5 nuk paguajnë, këto 5 fatura që nuk janë paguar për 3 apo 6 muaj, që përkthehen në X lek, të zëm 30.000 lek të reja, do shkojnë në gjykatë administrative, e cila këtë faturë ekzekutive ja kalon drejt për drejt përmbarimit, pra zyra përmbarimore, e cila i troket në derë debitorit dhe i kujton detyrimin që duhet ta kryej. Në të kundërt, siç ndodh kudo në botë, sepse kështu funksionon fatura ekzekutive, ai ta përkthen këtë faturë ekzekutive duke të marrë objektet e caktuara në shtëpi. Un kam shumë raste që kam dëgjuar miq të mi emigrantë, të cilët kanë parë komshinët e tyre që nuk kanë paguar dhe ka shkuar përmbarimi, i ka, në thonjë se i ka shqyer, i ka hapur derën dhe i ka marrë çka ka gjetur aty, frigorifer, lavatrice, pra është pak represive si opsion, por nga ana tjetër e bën të detyrueshëm pagesën, që ai të mos e marrë me duaz dua. Duhet, jo duaz dua, duhet paguar sepse është një shërbim në komunitet i cili ka rregulla të përbashkëta. Nuk je në shtëpi private që bën çfarë duash, por je në një ambient komunitar që ka nevojë për disa shërbime dhe duhet kryer. Ku është problemi? Problemi që trajtohet dhe unë e di të gjitha rrugët të çojnë te xhepi, është se si do tarifohemi. Dhe këtu kjo patjetër has një diskutim shumë të gjerë dhe unë jam i mendimit që ky ligj që po diskutohet edhe përderisa ka kaluar në ministri nën kuptohet që kalon në parlament për miratim, unë jam i mendimit që ka dhe nevojë mbas edhe për pak kohë, të paktën deri në shtator, mendimi im personal, kush jam unë të ke fundin administratorit. Referuar eksperiencës. Po, referuar eksperiencës, unë mendoj që duhet diskutuar dhe me disa grupe interesi. Duhet thirru në tryez edhe administratorët e pallatit që të shikojnë edhe draftin e ligjit, ndoshta japin edhe një mendim nisur nga eksperienca, duhet thirrur. Dhe avokat, pse jo dhe përfaqësi asamble apo kryesi banorësh për të rrahur më shumë mendimin, sepse janë disa elementë që unë kam vënë në praktik që duhen parë pak me vëmendje. Për shembull, ka disa shtresa në nevojë, ka pensionist, ka njerëz që marrin ndihmë ekonomike, pra ndihmë sociale nga shteti, dhe kanë të pamundur të paguajnë një tarifë të tillë. Tani, për ata, ose duhet menduar, si pas mendimin tim gjithmonë, rimbursimi, që të lehtësohet procesi, ose një përgjysmim tarife, ose me vendim asambleje të shikohet që kjo faturë për këto shtresa ose të minimizohet ose të eliminohet dhe të shpërndahet te banorët sipas proporcionit apo filozofisë që kush ka më shumë le të paguaj pak më shumë për të ndihmuar dhe atë që nuk ka asgjë. Pra, kjo është filozofia dhe koncepti që mendoj unë për të aplikuar si opsion faturimi, sepse ju thash që askush jam i bindur për këtë, nuk thotë që nuk duhet rregulluar, nuk duhet mirëmbajtur pallati. Nuk kam dëgjuar ndonjë të thotë që s'më intereson çfarë bëhet me pastrimin, se aty kalon për ditë ai, aty kalojnë fëmijët e tij dhe nuk mund të pranoj të mos ketë ndriçim. Është për komunitetin dhe për hapësirën e përbashkët. Sigurisht. Por ama për faturën duhet diskutuar. Kuptuar, sa paguhet aktualisht për mirëmbajtjen e hapësirave të përbashkëta? Nga shifra minimale po themi çmimi dyshemet deri në çmimin tavan. Ndryshojmë tham nga zona në zonë. Për të kuptuar dhe se sa peshon buxhetin e një familje shqiptare. Kam dëgjuar shpesh këtë dhe un kam fatin e mirë që duke qenë se kam disa pallate në administrim, i kam në disa zona. Këtu nuk diskutohet se sa është tarifa administrimit në një zonë apo në një tjetër. Sepse këtu nuk kemi të bëjmë me taks prone. Këtu kemi të bëjmë me ofrim shërbimi. Dhe ofrimi shërbimi nuk ka të bëjë domosdoshmërisht me zonën ku banon. Sepse po marrim një shembull, mund të diskutojmë që banojmë në Fresk apo në Astir, por mos u çuditni që mund të banojmë edhe në qendër dhe mund të paguajmë më pak. Pse? Sepse ai shërbime ofrohen. Nga përcaktohet ky fatura, po nga niveli i shërbimeve. Sepse ka pallate që duan edhe roje, për shembull, ka pallate që duan 24 orë roje, ka dhe një zberisht, ka dhe në zona dhe më të thella, apo ka dhe rezidenca, sepse parashikohet në këtë ligj që po diskutojmë në Ministrinë e Financave, edhe rezidencat, vilat, në Farg apo në Sauk, të cilat kanë probleme edhe më madhore akoma. Sepse aty në qoftë se janë 10 apo 15 vila,
të cilat kanë nevojë për administrim, ato nuk kanë nevojë vetëm për pastrim. Ato kanë nevojë për mirëmbajtje lulishtesh, kanë nevojë edhe për roje. Dhe nuk mund të paguajnë me që janë në Sauk, ato të paguajnë 10.000 lekë, se s'del llogari. Pra nuk është zona, por është nuk ka të bëjë, ka të bëjë me kërkesën me çfarë shërbime ofrohen. A na rritet me mesatare, ajo tarifa mujore? Sot momentalisht mesatarja është 1.000 lekë të reja, pra ajo që është dhe gjithë pranuar. Do më pyesni a është e mjaftueshme? Urdhra? Cila është vlera më e lartë? Po themi për atë rezident se ka nevojë vërtet për shërbime, të cilat nuk përkojnë me një zonë tjetër apo me një rezidencë tjetër. Çështje matematike është, çështje llogarish. Unë di që ka rezidenca që paguajnë edhe nga 5.000-6.000 lekë të reja në muaj. Sepse varet se sa njësi banimi apo shërbimi janë. Mund të jetë një kompleks i madh dhe është fat kur ke kompleks të madh sepse përpjestohet shuma. Për shembull, në kompleksin ku banojnë janë rreth 200 familje. Dhe normalisht, nëse do duhen shpenzime mujore 200.000 lekë të reja, pjestim për 200 familje është 1.000 lekë. Por nëse do duhen 200.000 lekë të reja shpenzime dhe janë 100 familje, i bie 2.000 lekë. Dhe prandaj u thash, është çështje për pjestimin. Shikoj se çfarë ndodh që ta thjeshtojmë edhe më shumë shpjegimin dhe për banorët se pyetja e drejtë për drejtë është ore sa duhet paguajnë, por a na rritet fatura tani me këto ndryshime? Po, pikërisht. Nuk bëjnë llogarit ashtu. Llogarit bëjnë që kur mblidhet asambleja, prandaj edhe në studiot e tjera e kam thënë dhe përsëris ata që na shikojnë atë dëgjojnë që kur bëhen mbledhje asamblesh dhe lexoni njoftimet publike që shpallen në hapësirën e pallatit, merrni pjesë në mbledhje, sepse në atë mbledhje vendoset fati i bashkëpronësisë. Pra, siç bëni dhe interesoheni për pronën tuaj, për një problem që keni me lavatriçen, me frigoriferin, me muret e shtëpisë, është e njëjta histori edhe me ambientet e jashme. Duhet të interesoni dhe të merrni pjesë në mbledhje. Në atë mbledhje diskutohet edhe tarifa. Tarifën nuk ta përcakton dikush nga jashtë, i tretë. Tarifën e përcakton, e thotë ligji, e përcaktojnë banorët. Ligji ama thotë që kur përcaktohet kjo tarifë dhe bëhet një kontratë me administratorin, që është i detyrueshëm një administrator, duhet që kjo tarifë të respektohet. Por ama, që të respektohet i duhet marrësh pjesë në mbledhje. Dhe në atë mbledhje, nëse je pensionist dhe thua që shiko, ne jemi dy veta në shtëpi, kemi 50 metra katror shtëpi, jemi kati i parë, njësoj do tarifohem, hajta diskutojmë bashkë, që kati i parë, me që se nuk përdori, jeni dy veta, do përdori një formulë tjetër tarifimi. Por kur bëhet kontrata ama, aty pastaj ka mbaruar historia. Dhe kjo kontratë duhet respektuar, shkohet në procedurën ligjore. Prandaj, qytetarët, është mirë që kur bëhem mbledhje, të mos jenë neglizhentë, siç na ka ndodhur në shumë mbledhje, në kaq shumë vite që po merrem me këtë punë, mungojnë në mbledhje dhe një pranojnë neglizhencë. Dhe jo, nuk e pranojnë. Në momentin që vetë kërkon pagesën, i thonë, "Unë kam qenë në mbledhje." Po pse s'ka në mbledhje? Edhe sigurisht mbledhjet duhet të jenë më të shpeshta. Ligji e parashikon që mbledhjet e asamblesë duhet të jenë një herë në vit, por kur kemi të bëjmë me çështje të tarifimit, duhet të jenë më të shpeshta. Po, prek drejt për drejt gjithë përgjithësisht. Unë kam një pyetje të fundit, ky ndryshim në ligj si e prek administratorin, rolin e tij, çfarë duhet bëj që të përshtatet tani për të ofruar këtë shërbim? Unë e shoh në dy drejtime. E para që e përforcon rolin e tij, sepse e bën më ligjor. Dhe së dyti i shton përgjegjësi. Po ligjore, por edhe morale përpara njerëzve, sepse në momentin që presupozohet që do shtohen dhe pagesat, pra do shtohen arkëtimet nga nxjerrja e një fature, detyrimisht edhe shërbimet duhet të kenë një cilësi tjetër. Në momentin që mblidhen lek, sepse unë e di shumë që qytetarët dyshojnë se ku shkojnë këto lek, por unë kam dhe mendimin dhe teorinë personale timen që nëse ti paguan këtë drejtë dhe kërkosh llogari. Ama nëse nuk paguan, çfarë llogari do kërkosh? Sepse na ndodh në praktik që ka shumë banor që janë neglizhent në pagesa dhe kërkojnë llogari më shumë se sa ata që janë korrekt në pagesa. Por ama në momentin që ti si banor, si qytetar i rregullt, shkon dhe paguan detyrimin, atëherë i thua administratorit pse mungon shërbimi i ashensorit, pse nuk pastrohet çdo ditë shkalla, pse nuk punon antena e përbashkët e pallatit dhe nuk më punon televizori. Pra ka të drejtë gjithsesi në bazë të korrekcisë të rastit. Prandaj them që të bëhet në pagesë. E përforcon,
ligjërisht rolin e ti, por dhe i shton më shumë përgjegjësi. Është qartë. Isidor, të falenderoj shumë për kohën tënde. Shpresoj shumë që biseda jonë të ketë shërbyer publikut për të kuptuar në këtë rast edhe detyrimet që kanë ndaj sensit komunitar. Shumë faleminderit dhe unë shpresoj që ta marrin më seriozisht sepse tek e fundit është në të mirë të përbashkët.